Më 17 mars 2023, Gjykata Penale Ndërkombëtare në Hagë, GNP, lëshoi urdhra arresti kundër presidentit rus Vladimir Putin dhe komisioneres ruse për të drejtat e fëmijëve, Maria Lvova-Belova, për bashkëpunimin e tyre të dyshuar në dëbimet e palishme të fëmijëve nga territoret e pushtuara të Ukrainës në Rusi. Kjo bën Putinin udhëheqësin e tretë botror në histori që është paditur nga kjo gjykat, gjatë kohës që është në detyrë. Meduza, një website i pavarur lajmesh në gjuhën ruse dhe angleze, me Seli Letoni, bisedoi me Viktor Peskin, eksperti i specializuar mbi gjykatat ndërkombëtare dhe profesori i asociuar në Universitetin Shtetëror të Arizonës, SHBA, në lidhje me funksionimin e GNP-s, shanset që ky urdhër arresti të çojë në dënimin e Putinit, edhe pse jo të gjitha vendet e kanë nënshkruar statutin themelues të gjykatës. Si lindi ideja e krijimit të gjykatës ndërkombëtare penale? Parardhësit kryesor të saj ishin gjykatat ushtarake të Nurembergut dhe Tokios të drejtuara nga aleatët pas luftës së dytë botërore. Këto gjykata vunë në jetë idenë rëndësishme se krimet që janë të tmerrshme kërkojnë realisht një ndjekje penale ndërkombëtare për shkak të luftës së ftohtë dhe rivalitetit midis Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Sovjetik. Çdo potencial për bashkëpunim për të ndërtuar një institucion të këtill ndërkombëtar u zhduk që në fundin e viteve 1940. Në fillim të viteve 1950 pati një propozim për të krijuar një gjykatë ndërkombëtare të përhershme për krimet e luftës, por ajo nuk mori mbështetjen e nevojshme, ndaj kjo ide u la më një an deri në fund të luftës së ftohtë. Pastaj pas shembjes së Bashkimit Sovjetik, patëm shumë bashkëpunim shumë palësh veçanërisht midis Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë. Ky ishte një faktor kyç për t'i hapur rrugën gjykatave penale ndërkombëtare hok të kombeve të bashkuara, fillimisht në Bosnjë dhe më pas për Ruandën. Nga buron autoriteti i kësaj gjykate, kush i dha të drejtën të lëshonte urdhër arreste kundër njerëzve në vendet sovrane. Legitimiteti dhe autoriteti i gjykatave të OKB-s në Jugosllavi dhe Ruandë erdhi nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s. Kapitulli 7 i kartës së OKB-s i jep fuqinë Këshillit të Sigurimit të ndërmarrë veprime për të mbrojtur paqen dhe sigurinë, por GNP është ndryshe. Ajo nuk është një institucion i OKB-s, pasi është krijuar nëpërmjet një traktati shumë palësh në Konferencën e Romës të vitit 1998. Ku shtetet mund t'i bashkohen ose jo, gjykatës, Rusia, Shtetet e Bashkuara, Kina dhe shumë vende të tjera vendosën të mos i bashkohen gjykatës, por shumë vende e kanë bërë këtë. Aktualisht kemi 123 vende që janë shtete pal ose antar të gjykatës. A është e mundur që vende t'i përmbahen statutit të Romës, por të mos njohin juridiksionin e GNP-s? Po, një shtet mund të jetë nënshkrues, por jo antar. Për shembull, Rusia, SHBA-ja dhe Izraeli janë nënshkruese, por jo antar, dhe një nënshkrues që nuk është antar nuk është i detyruar të bashkëpunojë. Por kjo tregon se një ditë mund të dëshiroj të bëhet antar dhe lë të hapur mundësinë. GNP drejtohet nga ekspert juridik shumë profesionistë që janë të përkushtuar ndaj idesë së shtetit të së drejtës dhe në thelb shteti i së drejtës ka të bëjë me të qenit i pavarur nga forcat politike. Megjithatë, shumë nga çështjet e saj zhvillohen në kontekste tejet politike, u shtetet të caktuara kërkojnë të ushtrojnë presion të madh politik mbi gjykatën dhe veçanërisht mbi kryeprokurorin, sepse kryeprokurori është ai që vendos se cilat çështje do të hetohen, kush duhet paditur, kur duhet të akuzuar dhe për çfarë. Shtetet që janë më shumë në rrezik të vijnë në hetim dhe bëhen subjekti akt akuzave të veçanta, përfshihen shpesh në përpjekjet për të lobuar në GPN, një mënyrë që është përpjekja për të minuar besueshmërinë e gjykatës. Javët e ardhshme do të shohim se si do të loboj Kremlini. Milošević thoshte dikur në Hagë se ajo është një gjykatë udhëhequr nga Perëndimi, një gjykatë NATO-s, jo një gjykatë ligjit. Kjo u besua nga nacionalistët në Serbi, por në shumë pjesë të botës nuk funksionoi sepse shumë njerëz kishin dieni për të gjitha krimet e tmerrshme për të cilat ai ishte përgjegjës. Edhe Putin ka të ngjarë të thotë se GNP është një gjykatë perëndimore. Kjo është arsyeja pse është e rëndësishme që ajo të ruaj vërtet besueshmërinë e saj, dhe nëse ka shtete të tjera nga pjesë të tjera të botës që janë të implikuara në krime, edhe ato duhet hetohen dhe gjykohen. Kur një gjykatë ndërkombëtare padit një zyrtar të nivelit të lartë, kjo mund t'i nervozojë ata që janë të përfshirë në krime, sepse nuk e di nëse mund të jenë të paditurit e radhës. Disa nga gjykatat kanë përfituar nga pasiguria duke i detyruar disa nga këta të dëshmojnë kundër një generali ose një udhëheqësi, por këto akt akuza mund të kenë edhe efektin e kundërt, atë të tubimit rreth liderit. Këtu qëndron problemi. Deklarata e fundit e Hungarisë krijon një tëçar. Shtetet që janë antare të GNP-s janë të detyruara të arrestojnë dhe dorëzojnë individët që i nënshtrojnë urdhër arresteve të gjykatës. Prandaj nëse Putin shkon në Francë, autoritetet franceze janë ligjërisht të detyruara që të arrestojnë atë. E njëjta gjë vlen edhe nëse ai shkon në Hungari, por një zyrtar hungarez tha se ata nuk do ta ndalojnë atë. Pra është e paqartë se çfarë do të ndodhë, por pyetja tjetër është, a do donte Putin të shkonte në një shtet antar të kësaj gjykate? Sepse do të rrezikonte shumë. Nëse Putin humbet pushtetin, a ka ndonjë garanci se ai do të përfundojë në bankën e të akuzuarve? Nuk ka garanci.
por ja disa skenar ku ai do të përfundonte në bankën e të akuzuarve, rase bie nga pushteti. Së pari mund të pasohet nga një qeveri nacionaliste që nuk mendon më se ai është efektiv, por mund të dëshirojë të ruajë në thelb politika të ngjashme. Ajo mund të mos duhet ta dorëzojë në hak që të mos humb mbështetjen e nacionalistëve. Së dyti mund të kemi një qeveri demokratike që mund të përballet me forcën e nacionalistëve në opozit. Ndaj mund ta ketë sërish të vështirë ta dorëzojë Putinin. Së treti, ai mund të mërgojë në një shtet miqësor si Bielorusia, Korea e Veriut, duke u shmangur dorëzimit, ose mund të pësoj fatin e Gaddafit që u vra në fund të luftës, por unë nuk besoj se ky skenar ka shumë gjasa të ndodhë. Në çdo rast, është gjithashtu e rëndësishme që ky urdhër të mbetet gjithmonë në fuqi, sepse me kalimin e kohës, gjërat mund të ndryshojnë dhe të bëhen më të mundshme. Kur humbet pushtetin, zakonisht je shumë i prekshëm ndaj arrestimit, sepse je më pak i vlefshëm politikisht për ata që të rrethojnë, marr me shkurtime nga Meduza. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.